Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Lëzër, ne ndodhemi pranë disa ditëve që konsiderohen nga ditët më të mira të vitit. Ne jemi afër ditëve të Dhul-hixhes, ku realisht 10 ditët e para të këtij muajit janë më të mira, janë ditët më të mira të vitit. Thot profeti alayhi salatu wasalam i hadith, afdalu ayyamud dunya ayyamul ashr. Ditët më të mira të vitit janë 10 ditët e Dhul-hixhes. Për këtë arsye, për treguar vlerën e këtyre ditëve, Zoti Xhelel Xhelaluhu na tregon neve në ajetin kuranor i cili betohet në këto ditë kur Allahu Xhelel Xhelaluhu thot wal fajri wal layalin ashr. Pasha agimin dhe pasha 10 netët, dhe thonë dietarë se këto netët e ka për qëllimin Zoti Xhelel Xhelaluhu për ditët e Dhul-hixhes. Dhe kur Zoti Xhelel Xhelaluhu betohet ke i diçka tregon vlerën dhe pozitën që kanë qoftë ajo apo këto ditët tek Zoti i lartë madhëruar. Prandaj vëllezër, ne ndodhemi pranë këtyre ditëve të mëdha, që janë ditët e Dhul-hixhes. Dhe në këto ditë besimtari është mirë që t'i shfrytëzojë. Konsideron ditët ose këto ditë konsiderohet si një sezon i vlerave, i mirësive, që vepra e mirë në këto ditë ndryshon nga ditët e tjera. Vepra e mirë në këto ditë shumë fishohet tek Zoti më shumë se sa në ditët e tjera. Prandaj profeti alayhi salatu wasalam na tregon neve në një hadith të tij kur thotë: "Ma min ayyamil 'amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam." Tha profeti alayhi salatu wasalam, ditët ku punët e mira janë më të dashura tek Allahu se sa në ditë tjera, përveç ditë thot profeti alayhi salatu wasalam, ditët që vepra e mirë janë më të dashura tek Allahu janë ditët e Dhul-hixhes, pra 10 ditët e Dhul-hixhes. Thanoi dërgumi Allahut. Pra këto kanë aq shumë vlerë sa që edhe betejat që bën besimtari në rrugë të Zotit, tha profeti alayhi salatu wasalam, po. Përveç atij njeriu që shkon me pasurinë e tij dhe me veten e tij dhe nuk kthehet me asgjë. Pra që do thotë se këto janë ditët më të mira të vitit ku besimtari këtë sezon të mirësive dhe të begative të Zotit e shfrytëzon atë me vepra të mira. Prandaj në këto ditë besimtari duhet të garojë që të bëjë sa më shumë vepra të mira. Zoti në Kur'an thotë: "Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin." Thotë Zoti Xhelel Xhelaluhu, nxitoni në faljen e Zotit juaj. Dhe në xhenetin që qetësia e saj është sa qetë dhe toka, dhe Allahu i ka përgatitur enkas për njerëzit e devotshëm. Pra ata njerëz të cilët i shfrytëzojnë, pra ata njerëz të cilët i vlerësojnë këto momente, këto ditë që Zoti Xhelel Xhelaluhu i ka vlerësuar dhe konkuron dhe garon për të bërë vepra të mira.